asaj shenjës që është aty tavolinë. Besoj ndjek gjurmën e pararësit tek një komision hetimor që u bë kryetar parlamenti. Po, kryetari PD-s tek ajo. S'ka, janë tre, si duket u bën tre. Je i treti i vërteti. Zo dhe këtë se është bërë dhe është bërë. E dyta, unë vërtet ju thash ju dini të shkruani dhe të lexoni, po ja. Lexo dhe këtë zotit Toni Gogu që është zëvendës kryetar PS. E dyta, jo ne jemi të thjeshtë, ne jemi të thjeshtë për shembull. Jo, ju lutem që ta përfundoj se ka të drejtë generalin se këta janë mësuar që ta emërojnë këta kryetarin e PS. Po jo me mua. Dhe unë bashkohem plotësisht me kolegun Likaj. Kemi një orë gjysmë që humbim kohë, kemi një renditje të miratuar, duhet ta kishim miratuar. Po të kishim një çështje, e shtonim dhe vazhdonim. Lloqe Kavaje kemi një orë gjysmë. Unë besoj që duhet ta trishni këtë, nuk mund të përdorni term pejorativ për një qytet general, dhe besoj që duhet kërkoni ndjes. Domethënë duhet kërkoni ndjes, besoj. E kërkoj ndjesën. Unë e di që ju djeku humbja e Kavajës. E kërkoj ndjesën. Po kështu do pësoni dhe në zonat tjerat, po zotin Albati edhe.